Përshëndetje, miqtë, do ndjekës të kanalit Kuzhina Djalit. Si çdo herë me mua dalin. Edhe sot do me bëj një recetë shumë të lehtë, që është mëngjes. Shumë i thjeshtë. Do të bëni mëngjes me vezë dhe vishle. Apo në Amerikë i thojnë. Edhe në krejt vendet njëhet si hot dog. Do të bëni, kjo është hot dog. Nuk është buka që e bojmë hot dog, po të neve në kam e tash. Tu i kam dy hot dog pi themi ne. Dy ve të fshatit. Gjithmonë unë i përdori vete këne pa dhe vetë. Edhem vaj. Se nga bëjmë edhe për vejzët tane. Hot dogin e kam prej në ksiloj. Shifni. Bota dhe del pak ma i hishën. Edhe e fërgojmë. Për 3-4 minuta në temperatur të lavë. Vetëm pak duket. S'na merë shumë kohë. Ja, kështu. Ja i rrotullojmë këtë pjesën. Edhe i heqim, nuk i lanë më shumë. Edhe i kemi heqë hot dogat. Kjo është një tigan shumë special, e shifni edhe vetë vajë si rrinë. Mundën e me shumë pak vajë mi fërgu gjerat. Është shumë i mirë. Fim vezët. Dhe ja e ka punë për krej tjetër sistem. E ndalim nga zjarri. Jo shumë. Vetëm pakenë. Dhe pakës krej. Problemi, apo e sejnë të tash e krej të sojna, është se tash kena lanë zjarë pak të lartë dhe kena ndalë zjarën. Unë e venë e dëshiroj të zirë, jo të pjekur. Do thome rëtullon në pjesën të tash e mbulojmë, e ndalim nga zjarën, jo shumë zjarë të lartë, vetëm pak. Edhe tash pjesa që e kena mbulu me ka pak, e zinë, do thome të kusht të vesë. Edhe unë e dëshiroj ashtu të zirë, kusht të vesë, që të jetë e butë. E bënë në ksiloj tash. Për fundi kjo e bardha reshke apo bënë kore, kurse siper apo të kusht mbetet shumë i butë. Dikush e dëshiron vetëm kështu, do hon e hek fill, nuk e len me u pjek, unë e dëshiroj të pjek, po kjo është si pas dëshirë, po kjo është shumë një ide e mirë që unë e bëj gjithmonë. Ta shelojnë për 3-4 minuta, edhe avulli e zien nga dalë. Dhe këtu kam pjatën. Edhe vazhdojmë me e themi ashtu me servu. Këtu kam domate, që shkan shumë gjithmonë. Kam një djath që njifet si djath bebe apo të këne i themi zdenk. Ja, kështu. Pakës djath shtëpije. E kam prerë në ksiloj. Ja, kështu. Dhe këtu kam këtë që duhet me marrë një pjesë që unë e kom bo, që do mos shoqërohet për në mëngjes. Ja. Tek një njëhet se si hemër për një gjurë. Pa këta unë nuk moj është shumë i shishëm. Edhe bohet
që së donë komend heq. Ja. E hidhim kështu. Vazhdojmë me hot dog, që i kemi fërgu. Kësi loj. Edhe vetë i kemi heqë nga zjarë, shikojnë, nuk e kam prejkë asë njëherë. Edhe shikojnë, është shumë shumë një tigani mirë që mund po më krynë shumë punë. Edhe i hidhim kështu. Vetëm e ndreqim pak. Ja, kështu. Sipër, nëse dëshirojmë një pak që t'na duket me hedhim pak e zmajdanoz të grirë dhe të terur. Edhe ja. Ky është një mëngjes që unë e ho shpesh. Mos harroni, bojni subscribe Kuzhina e Djalit. Faleminderit shumë që më ndiqni. Deri në recetën e radhës, mirë mbetshi.